Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se vini në ekranin e Report Televizion, duke nisur së bashku një javë e cila uroj të jetë e mbarë për ju në punë dhe kudo tjetër. Jemi në emisionin Shtypi i ditës dhe ju. Do të jemi fillimisht me titujt kryesor të gazetave ashtu si çdo ditë tjetër dhe më pas do të sigurisht pjesa e telefonatave, hapësira që e presim për të komunikuar së bashku në lidhje me temën e ditës. Sot do flasim për ndryshimet që janë bërë në kodin penal në fakt dhe ajo që bie në sy është zëvendësimi i gjobës apo i masave të tjera administrative me burg. Kjo është pyetja që kemi shtruar për ditën e sotme. A është e drejtë pra ta mendoni se mund të zgjidhet gjë për shkelësit e ligjit, zëvendësimi i gjobës dhe masave të tjera me burgosje. Mirë, do të jemi fillimisht tek gazetat, siç e thashë edhe më parë, është panorama për ditën e sotme, e cila hapet me kryertikullin projekt vendimi, pensionet 8 dokumentet për të përfituar shtesën. Zbardhet projekt vendimi i qeverisë për rritjen e pensioneve të minatorëve, naftëtarëve dhe metalurgëve, çfarë duhet të dorëzojnë për të përfituar. Në faqen 9 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim. Mëtej, struktura e posaçme antikorrupsion nis në vjesht, dosjet e para të korrupsionit që do të hetohen, flet kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi, kartat e reja që do të ketë në dorë. Në faqen 2 vjen i plot ky shkrim. Mëtej, Gjafaj, kjo drejtësi nuk kapet, Meta dhe Rama mund të shohin ëndra. Në faqen 4, Bylykbashi, struktura e posaçme antikorrupsion i pakapur, pra thuhet në shkrimin e brendësi. Kreu i opozitës, Basha, Rama privatizoi drejtësinë, po vjell qytetarët. Në faqen 5 dhe mëtej, viti i ri akademik, studimet në Universitetin e Tiranës, tarifat e reja për çdo deg, shkrim që gjeni sot në faqen 8. Mëtej, rrëfimi i Sufkalos, si vrau veten kuzhinieri i Enver Hoxhës, u hodh nga Pallati i Kulturës. Mjeku personal i Enver Hoxhës tregon si rekrutohej stafi mjekëve dhe punonjësve të shërbimit nga Nexhmia. Në faqen 16 dhe 17 e gjeni këtë shkrim i cili shoqërohet edhe me një foto të diktatorit Enver Hoxha dhe bashkëshortes së tij Nexhmia Hoxha në prill të vitit 1985, pra pak para se ai të vdiste. Mëtej, Kolidromeno në pasqyrën restauruese, mjeshtrit që e nxorën në dritë, Zuzana Varvarica Kuka sjell në faqen 18 dhe 19 detajet për ekspozitën, ndërsa do të lexojmë opinionet dhe shkrimet e ditës së sotme. Vath në vesh nga Agron Gjek Markaj, ja dolëm të kemi dhe Akademinë e Shkencave që duam, në faqen 15. Opinion, nevoja për qasje të re në edukim nga Rezar Prifti në faqen 15, paketa ndryshimeve në kodin penal të njëanshme nga Plumb Nako në faqen 14 edhe populistët, derlejen dhe ardhmja e Bashkimit Evropian nga Rigels Selnja në faqen 14. Kjo ishte e faqja e parë e gazetës Panorama dhe të gjithë të titujve kryesorë të saj. E lëm pas për të shkuar tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për gazetën Mapo që hapet me kryertikullin Ecuria 3 vjet me reform por pa drejtësi. Në momentet e para të 22 korrikut 2016 u miratua reforma në drejtësi. Prej atëherë institucionet e reja nuk kanë marrë formë dhe dyshimet janë shtuar. Çfarë ka ndodhur gjatë kësaj kohe me njërin prej reformave më të rëndësishme, në faqen 3 e lexoni shkrimin. Mëtej, vëzhgimi trauma e rrugëve nga përplasjet tek Spitali Ushtarak nga Alesia Selimi në faqen 2. Sezoni veror nga veriu në jug, trafiku makthi i pushuesve. Trafiku i rënduar në këtë ditë të nxehtë vere kthehet në sfilitës për mjaft qytetarë që lëvizin drejt Bregdetit, veçanërisht në fundjavë. Qarkullimi rëndohet edhe më shumë, shkrim të cilin keni mundësi ta lexoni sot në faqen 5 të gazetës Mapo. Mëtej, Basha, drejtësia është tërësisht e privatizuar nga Edi Rama, takimi në Lezhë, nëse shqiptarët janë pa punë është sepse ekonominë, parat dhe mundësitë ekonomike i kanë marrë oligarkët dhe klientët e Ramos. Shpresat e tyre i ka vrarë Rama me oligarkët hajdut, thuhet në shkrimin i cili vjen sot në faqen 4 të gazetës Mapo, ndërsa mëtej do të lexoni arsim nga faqja 9 deri në faqen 11 e ardhmja e punës është njerëzore, më kuptim plot dhe femrore. Lufta e shkencës SBA bie në rënditje, e konkuron Kina dhe analiza studimet në marketing digital Chelsea i suksesit për të konkuruar në një treg global. Një shkrim të cilin e gjeni pra sot në brendësi të gazetës Mapo, ndërsa mëtej do të lexoni edhe të tjera shkrime. Koment nga Xhemal Ahmeti, çdo të ndodh me taksën dhe kufijt, dhe komenti në faqen 7 në vorbullën e krizave botërore nga Kristian Tripe. Një shkrim pra keni mundësi të lexoni në Mapon e sotme. Protestat e Kunaza e Re, banorët kërkojnë mbrojtje nga presidenti, Rama do viktima.
Po bëhen gati me urdhër të Edi Ramës për dënuar qytetarët, flisni sot sa nuk është vonë, flisni për të drejtën e familjeve, ne nuk ndalemi deri në rrëzimin e kësaj qeverie. Opinioni tjetër vjen në faqen 7 nga Vilma Filmaj Ballrova, zhvillimet e bujshme në Kosovë. 20 vjet pas mbarimit të luftës në Kosovë mbeten akoma shumë plagë të pashëruara dhe pajtimi me serbisht dhe Kosovës është ende larg. Megjithatë, një proces i rëndësishëm ka nisur tashmë në Kosovë. Me aprovimin e parlamentit kosovar u themelua një tribunal i veçantë me seli në Hag për të shqyrtuar krimet e luftës nga ana e shqiptarëve të Kosovës gjatë luftës së Kosovës. Tribunali i posaçëm Gjykata Speciale ka filluar punën, ka mbledhur fakte, ka pyetur dëshmitar. Dhe tani me këtë ngjarje befasuese speciale veproi duke filluar me kryeministrin Ramush Haradinaj, pra direkt me majën e udhëheqjes së ISH-s. Haradinaj do të merret në pyetje qysh prej javës së ardhshme. Për këtë arsye ai u tërhoq nga posti i tij. Është hera e dytë që Haradinaj në mënyrë të vrrullshme niset drejt Hagës. Për të njëjtën arsye pati të ndërheqen edhe në vitin 2005. Mirë, do të lëm pas edhe faqen e parë të gazetës Mapo, pasi të lexojmë edhe një shkrim i cili vjen në faqen 12 dhe 13, obilesk për poetin e shquar Bilal Xhaferi nga Mark Bunga, nderi i kombit pra Bilal Xhaferi, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni të tjera shkrimet, tashmë tek faqa e parë e gazetës Tema, e cila hapet me kryer artikullin Meta kërkojnë ngritjen e kushtetueses me gjykatës që i këputi vetingu, ato që nuk thuhen për reformën në drejtësi. Kjo është titulli kryesor i këtij Shtypi për ditën e sotme, cilin keni mundësi ta lexoni në faqen 3 dhe shoqërohet edhe me një foto të presidentit Ilir Meta, ndërsa më tej SPAK tërmet në shtator me çështjet nxehta në faqen 4 dhe 5. Rubrika Antena brenda familjes, Fevzo shpjegon pse nuk mund të arrestojnë Ramushin, edhe myftartare ju dëshmoi si e dogjën gjermanët Borovën më 7 Korrik 1943, një shkrim që keni mundësi ta lexoni në faqen 10 dhe 11 të gazetës Tema për ditën e sotme. Ulemi më poshtë për të parë të tjerë tituj, Lulzim Basha nis vetingun brenda Partisë Demokratike për të pastruar partinë nga kundërshtarët, do të përjashtohet kush ka rrahur gruan. Lulzim Basha ka vendosur të bëjë veting brenda PD-s, jo nga institucionet shtetërore, por nga vetë struktura. Partia Demokratike po kalon në si të gjithë zyrtarët, duke përfshirë edhe antarët e thjesht, material cilin keni mundësi ta lexoni sot në faqen 5. Motej dorëzohet opozita, Ramon nuk e rrëzojmë dot, Lulzim Basha duhet të ulet në tryez me të në garancinë e ndërkombëtarëve. Prej shkurtit, opozita ka mbajtur 10 protesta kombëtare dhe shumë të tjera lokale për largimin e kryeministrit, por Dashamin Shehi, aleati historik i demokratëve, është i mendimit se zgjidhja nuk do të vijë përmes forcës, një shkrim që e lexoni në faqen 4. Mëtej në faqen 6 dhe 7, sot gjeni gjendet i vrarë në Holand, presidenti i veçpallur i Çamërisë, misteri u ekzekutua për politik apo para. Një shqiptar raportohet të jetë vrarë në Holand, mediat vendase shkruajnë se bëhet fjalë për Festim Laton, i cili ishte veçpallur presidenti i Republikës së Çamërisë. Mediat holandeze shkruajnë se njeriu i lindur në Vlorë, shkrimi vijon më tej pra në brendësi. Editoriali i ditës vjen nga Mirobaze dhe mban titullin Vajtimi patriotik i hallexhinjve me drejtësinë në Shqipëri. Në faqen 8 shkrimi, është shumë interesant fakti që pas thirrjes së Ramush Haradinajt në Hag, më i qetë është Ramush Haradinaj se sa Sali Berisha dhe Ilir Meta. Haradinaj mbajti një konferencë për Shtyp, dha dorëheqje dhe iku në shtëpi, ashtu siç bëri edhe më 2005-ën, kur dosin e përgatitur nga Jamar B. Maltezi me Lulzim Bashën e ruaj ende në inboxin e email-it nga prilli i vitit 2003, dërguar prej Jamarbërit nga Prishtina. Shkrim që e gjeni në faqen 8. Mëtej, Lorenz Vangeli në hëngri goja, shkrimin faqen 8. Kur opozita ngrin protestat dhe qeveria vesh rrobat e banjos, kur bëjnë pauzë për leshjet në studio televizive dhe gjithë shqiptarët duhet të gjejnë paqe në ditën në diellin e nxehtë me zeut, dhe kur politika, sporti dhe merr pushimet e verës, atëherë si me magji zënë e shfaqen hallet reale të qytetarëve, një prej të cilave është ndoshta padyshim me dilemë siguria ushqimore. Të moshuarit përdorin dikur një shprehje drithëruese nga ato që mund të shpik vetëm halli i skajshëm. Na hëngri goja, një lloj ankese varfërie që dëshmonte hallin e frikshëm. Në faqen 8 keni mundësi ta lexoni shkrimin. Dhe në fund, nga Kristo Mërtiri, prokurori Xhevat Hana i kishte shokët të rrallë. Sot nuk ka heronj, sot ka pehlivan. Sa herë kujtoni me perifrazonin vargjit e drejtorit të madh, si për të vënë kapak muhabetit rreth njerëzve të ndershëm, e trimat në pallatin e shenjtë të drejtësisë, shoku i hershëm i Fakultetit të Shkencave Politike dhe Juridike, miku im i veçantë Xhevat Hana, skuqej pagës në fytyrë, buzëqeshte hidhur dhe gremisej në një meditim të jashtëzakonshëm. Në faqen 9 e gjeni sot këtë shkrim.
Ndajemi edhe nga gazeta Tema dhe të gjithë titujt kryesor të saj. Do të shkojmë në këtë momente tek një tjetër e përditshme, është rradha e gazetës Dita që hapet me kryertikullin Mite dhe përgojime. Nga Isuf Kalo, pjesa e 9, rrëfimi mjekut personal të Enver Hoxhës, disa episode të festave të pazakonta dhe vdekjeve në blok, zilia, ambicjet, lajkat dhe hipokrizia, rrëfimi për atë çfarë ndodhi pas vdekjes Gogo Nushit. Vdekja që tronditi blokun të ndryshoj rregullat e tij, fataliteti i datave 9 dhe 11 prill. Si dhe pse fshiheshin nga publiku sëmundje dhe gjendja mendore e fizike e banorëve të blokut, roli i grave dhe pjesës tjetër të familjeve, përgojimet e tyre që punonin në shtëpitë e blokut, që qarkullonin më pas si gazete pa shkruar në faqen 2 dhe 3 flet mjeku personal i Enver Hoxhës. Motej, a ka qenë 2 net më parë Edi Rama në Lals? Kjo është pyetja që shtron sot gazeta Dita. Përse janë takuar sërish fshehur publikut presidenti dhe kryeministri dhe a ka lidhje me dërgimin në Venecia të shkarkimit të metës, një shkrim që e gjeni në faqen 5. Motej, keni mundësi të lexoni ekskluzive aurontare Kadri Çakrani, historia sipas një humbësi. Raporti me Mehmet Shehun në faqen 8. Mëtej në brendësi nga faqja 7 deri në faqen 16 keni mundësi të lexoni lista me 1072 mësuesit e rinj që kalojnë në testim. Emrimet në arsim, a janë socialistët e sotëm vijim i Partisë së Punës së Shqipërisë, letrat e lexuesve. Dhe Xhiro 28 në faqen 13 Telebingo, emrat e fituesve dhe rezultatet në brendësi. Për të gjithë të interesuarit, ndërsa largohemi tashmë edhe nga faqja e parë e gazetës Dita për të shkuar tek një tjetër e përditshme, është rradha e gazetës Telegraf që për sot hapet me kryertikullin Kokaina zbardh lokalet e natës në Tiranë dhe Bregdet. Helmi i bardhë që vjen nga Amerika Latine po përdoret masivisht nga shqiptarët, falë çmimit të ulët të tregut dhe heshtjes së shtetit. Rruga që ndjekin kontenierët nga Kolumbia në portet shqiptare, trafikimi i tyre në qytetet evropiane dhe si po zëvendësohet tregu i banorëve me paletat e qymyrit. Një shkrim që e gjeni sot në faqen 2. Mëtej, vetingu i nënkryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zbardhet pasuria e Denar Bibës me 3 apartamente, një të dhuruar makina, shpërblime dhe miliona në bank në faqen 6. Avokat Altin Goxhaj zbardh dokumentet, kryegjyqtarja e Hagës që ngriti akuzat kundër Haradinajt është e besuara e Sorosit në faqen 3 dhe profesor Valier Peshkëpia, Universitetet, ligji, politika, pedagogët e paaft dhe trajtimi i studentëve si klient për interesa financiare. Një shkrim që e gjeni në faqen 10 dhe 11. Politika e ditës, presidenti Meta takohet me Ramush Haradinaj në Prishtinë. Profesor Dr. Elmas Shërifi, drejtësinë në Shqipëri e jep partia. Erion Veliaj, investimi i duhur për Tiranën e 50 viteve që vijnë. Avokat Kujtim Çakrani, qeveri që në sjellje imiton Ghedafin. Gjitha këto shkrime gjeni në 2, 3, 4 dhe 5 pra faqet e brendshme të gazetës Telegraf. Si më quan në riedukim 10 vjet në kombinatin metalurgjik. Rrëfimi i shkrimtarit Akim Shehu si më vonë tek fliat me kadaren te konvikti i vajzave në gjimnazin e Gjirokastrës, takimi me Bedri Spahiun, vlerat e profesor Dedjes dhe si mbushin disidentët e artit dhe kulturës vagonet e trenit të linjës së Elbasanit. Ja emrat e poetëve të internuar, shkrim që i gjeni në faqen 15 të gazetës Telegraf për ditën e sotme, ndërsa intervista profesor doktor Jamar Maltezi në vend por i lind regjimi monist, vendimi i gjykatave i hoqi maskën e reformës në drejtësi. Nëse do të kishte shtet ligjor, kryeministri do të ishte në nënhetim për vjedhjet me PPP-n dhe tenderat, bandat po përcaktojnë deputet dhe kryebashkiak, shkrim që e gjeni në faqen 4 dhe 5. Ekonomi dhe sociale, turistët e huaj braktisin Shqipërinë, në jug çmimi deri në 300 euro nata, ndërkohë në Greqi dhe Turqi paguan sa gjysma. Ndryshojnë rregullat për marrjen e provimit të patentës, nga faqja 7 deri në faqen 11 për të gjithë të interesuarit, ndërsa do të lexojmë edhe rubrikën Mozaik dhe aktualitet. Bedri Ali Mehmeti, Lamtumir Fatmir Frashi, legjenda e fushave të blerta dhe një ndër yjet më të mëdhenj bardhë blu. Në faqen 20 dhe 21 lexoni këtë shkrim. Ndërtesa e Kongresit të Përmetit e braktisur në mëshirë të fatit. Albert Habazaj, gratë e laborist dhe këngëtarja vajtore e Tërbaçit në faqen 16 dhe 18. Dhe mëtej në faqen 22, mjekët, ushtrimet që ulin rrezikun e sëmundjeve të zemrës, diabetit, tumoreve dhe pasojat e rënies së dhëmbëve. Një shkrim që e gjeni në faqen 22. Opinionet dhe komentet vinë sot në faqen 8 dhe 9.
I pari, një thirrje nga shkrimtari i lartësive Martin Camaj afrohuni shqiptar nga Frank Shkreli dhe Adriatik Dosti, kujt i duhet Haradina në Hag, por edhe në Burg, shkrim që e gjeni në faqen 8. Nga Gazeta Telegraf do të shkojmë tani më tek një tjetër e përditshme, është radha e Nacional dhe shkrimeve të saj. Agim Vinca, ja mendimet e mia për Kadalen dhe Qosen. Ky është kryeartikulli i kësaj gazete kulturore. Vijon intervista me profesorin e shuar dhe studiuesin e letërsisë shqipe. Keni mundësi ta gjeni në faqen 3 këtë shkrim. Ndërsa mëtej do të lexoni pinjolli i familjes Morinaj, Claude Morinaj diplomohet në një ndër universitetet më të mira të Londrës, pikërisht në City University. Claude Morinaj, një frymëzim për të gjithë të rinjt shqiptar, një shkrim që gjeni në brendësi, ndërsa mëtej editorial Populli dhe shteti para çdo gjëje tjetër nga Heri Bajraktari, New York. Megaqardhi e mora vesh lajmin për dorëheqjen e parevokueshme të kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj. Kjo është hera e dytë që ai jep dorëheqje nga posti i kryeministrit, ndërsa hera e tretë që po ballafaqohet me drejtësinë ndërkombëtare. Dorëheqja e Haradinajt lidhet me sakrificën e madhe që ai bëri dhe familja e tij për më tepër se 2 dekada si çlirimtar dhe ndërtues i shtetit të Kosovës, shkrim që e gjeni në faqen 21. Mëtej sfidat e shkollave shqipe në diasporë nga profesor Azir Mehmeti. Unë i takoj gjeneratës së re të mësuesve dhe veprimtarëve në Austri, kështu që aktivitetet rreth hapjes së klasave me mësim shqip ishin të fuqishme mes viteve 1992-1995. Në këtë periudhë hapen shumë grupe mësimore në gjithë Austrinë. Këtë aktivitet me rëndësi kombëtare e kemi vazhduar dhe ua kemi trashëguar. Në faqen 18 vjen shkrimi. Mëtej, poeti i njohur Agim Bajrami në fletën 60 vjetorin e lindjes, lotët e gjyshe si me çame më bën poet. Në faqen 8 gjeni shkrimin dhe mëtej Arbër Ahmetaj, shkrimi është një pasion monomaniak vampirizues. Në faqen 9 vjen i plot shkrimi. Diskursi i formës dhe shpirtit artistik në poezinë e Muj Buçpapajt në faqen 14 dhe 15 nga doktor Fatmir Terziu në Londër. Poezia e poetit Muj Buçpapaj nga vetë struktura dhe filozofia është gjuha e devotshmërisë në perceptim, imagjinat, zhbirim të brendshëm, njohuri dhe dedikim. Leximi dhe analizimi i poezisë së këtij poeti krijon qartësi, fillon dhe zgjeron anësimin shpirtëror dhe kultivon mençuri, zgjuarsi, vetbesim, durim, kapërcim të dhimbjes dhe dashuri në faqen 14 dhe 15. Ndërkaq që në brendësi do të lexoni këtë shkrime, poem nga Slobodan Jovalakilić, i përkthyer nga Anton Papleka, Nobelistët e veçpallur, tregim nga Konstantin Dhamo, libri Peizazhi në pikturën shqiptare, kritik nga Rovena Vata, Diçka diellore, poezi nga Kristina Dojqe, për birin e saj, tregim nga Shpresa Dhima dhe Voglushi Dimër, pralla për fëmijë nga Lindita Ceraqa. Faqen 15, 18, 4 dhe 5 keni mundësi të lexoni këtë shkrime të Gazetës Nacional, me të cilin do të ndajemi në këto momente, dhe është kjo e shikues ndëruar i përditshme e fundit sa u takon gazetave politike dhe kulturore, pra sepse në këto momente do të shkojmë tek ato sportive. Është radha informacioneve nga sporti të pasqyruara në ballinën e Gazetës Panorama Sport, e cila për ditën e sotme vjen me këtë kryeartikull. Akuzat për Skënderbeun, Prodani Takaj nuk ka burrëri. Ish sekretari i Federatës Shqiptare të Futbollit replikon, vepron me mënyra bizantine, gati të shkojmë në gjyq. Sulmojnë një legjend si Eduard Dervishi, hajduti thret kapeni hajdutin, një shkrim që e gjeni në faqen 6 dhe 7 të Gazetës Panorama për ditën e sotme, ndërsa mëtej Inter, Bogdani apel Vandës, boll fole për Ricardin në faqen 19. Opinioni i ditës vjen nga Besnik Dizdari në faqen 14 dhe 15, Kurzio Malaparte. Natyrisht me forcën thuajse tronditse që mund të nënkuptoj emri me një pikë çuditse mbrapa. Kurzio Malaparte, e pra ndoshta ka ardhur koha që të çelet shkolla e gazetarisë edhe në faqet e Gazetës Panorama Sport, e vetmja e përditshme në Shqipëri. E vetmja e përditshme sportive pra në Shqipëri. Mëtej keni mundësi të lexoni Kukësi, rrezik eksodi 7 lojtar pa kontratë, një shkrim që e gjeni sot në faqen 8.
Intervista Muzaka Skënderbeu dënim për të gjithë materiali vjen në faqen 4. Mensah kërkon largimin nga Partizani, del në skenë Tirana në faqen 2 dhe 5. Halili driblon ngon, ja kur do të vendos për Hasanin. Bardha blut pa frena, flirtë edhe me Çuçulin. Dërvishi, Partizani e kalon Shërifin, Gjoka nuk mund të bënte gola për Kupsin. Është ky kryeartikulli i cili shoqërohet edhe me një foto të Mensah. Ndërsa më tej keni mundësi të lexoni, befason bashkia flamurtari nuk ka borxhe. Antari i Këshillit Bashkiak Arqile Mishtaku Idrizi kishte detyrime le ta marrë klubin. Ishte kryetari më i gjatë i Bashkisë së Vlorës në kohën e Shpëtimgjikës dhe kryetari aktual i grupit mazhorancës në Këshillin Bashkiak Arqile Mishtaku thotë se nuk është në dieni që bashkia të ketë lënë me borxhe klubin. Në një intervistë për Panorama Sport, Mishtaku thotë se në këto vite që ka në administrim klubin, Idrizi nuk ka paraqitur. Në faqen 9 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim, ndërsa polemikat në Lezhë, smajndi kundër Nokës, e dim kush e hapte portën tek beslidhja. Në faqen 13 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim. Duke përfunduar me titujt nga sporti shqiptar, do të flasim pak edhe për sportin e huaj, pra futbollin evropian. Misoria, Eurogoli i Kenit dënon Juven, Sari, Xixa me Ronaldon. Shkrim që gjeni në faqen 16 dhe 17. Mercato, Silva te Monaco, Milan afrohet me Korean në 18. Turneu veror, Bayern jep leksion Realit, Sher Zidane Bale në faqen 20 dhe 21 dhe mbrojtësi top i art Van Dijk nuk fshihet, e meritoi unë në faqen 22. Me kaq shkrime përfundojmë shtypin e ditës këtu në Report Televizion për këtë ditë të hënë. Jemi tashmë sërish së bashku për të folur për temën e ditës, e thashë edhe në nisje të shtypit që do të flasim në fakt sot për ndryshimet e bëra në seancën e fundit plenare në kodin penal, por edhe kodit të tjera, të cilat duket se kanë bërë një sër ndryshime sa i takon masave ndëshkuese për shkelësit e ligjit, qoftë për duanpirjen brenda ambienteve të lokaleve, qoftë për shkelësit e ligjit sa i takon dhunimit të uniformave të shtetit, siç janë policia, siç janë mjekët pra bluzat e bardha, por gjithashtu edhe për shkelësit e ligjit të cilët merren me sigurinë ushqimore, duket se ka ndryshime. Është hequr pothuajse në të gjitha këto kategori veprash penale fjala gjob, pra masa gjob administrative, dhe është zëvendësuar me burg. Pavarësisht se ndryshon numri i viteve, tashmë për disa shkile të ligjit nuk do të ketë më gjoba, por do të ketë burgim nga 1 deri 3 vjet është për duhanin dhe më pas vijon deri në 15 vite burg për disa vepra të tjera. Pyetja që kemi shtruar për ju ditën e sotme, ndryshimet në kuvent, a ju duket i drejtë zëvendësimi i gjobës me burgosje për shkelësit e ndryshëm të ligjit? 59 me 41% është rezultati i sondazhit deri në këtë momente. Keni mundësi të jepni pra dhe ju mendimin tuaj se sa mund të ndikojë ose sa mund të friksoj qytetarët dhe mund t'i parandaloj ato sigurisht për të shkelur ligjin fjala burg krahasuar me gjobë siç ishte më përpara, ndërsa presim mendimin tuaj drejt numrit të telefonit, i cili është e afishuar gjatë gjithë kohës poshtë ekraneve tuaja. Jemi tek shqiptara.com live në Facebook, ku mund të jepni edhe komentin tuaj. Sigurisht kemi pamundur të lexojmë gjitha, po pjesën më të madhe do të mundohemi të lexojmë në këtë transmetim të drejtë për drejtë, dhe gjithashtu për gjithë ju që na ndiqni nga gjithë bota, report.tv.al është adresa e internetit nga ku mund të ndiqni live. Kështu që e nisim me telefonatën e parë edhe për këtë ditë të hënë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje dhe fillim të marë të javës nga Shkodra. Faleminderit. Fillim të mbarë edhe për ju, ndërsa flasim pak për temën sa i frikson qytetarët fjala burg në krahasim me gjobë që ishte më përpara për disa vepra penale. Unë do i një të temat, se jam edhe kryetar shoqatës kombëtare punë e demokracisë, sigurisht për aq më mirë, pra që ke mundësi të kuptosh problematikën. Shoqatë konsumatori të Shqipërisë. Po. Di me thonë diqa, me burgje kanë kohën e komunizmit 322 vetë për 45 dhe në 92 burgje dhe intervime beqordinjër pa vëgërit burgjet politike, krimet e komunizmit. Nëse kjo është në harru, ma mirë do të me thanë, por edhe sot ndoshta nuk e din shteti shqiptar, se sot burgosën mund kënë jashtë shtetit edhe me në shtetit e gjanë. Fjala burg është një varfënia ma madhe që mund të ekzistojë në rrezullin toksor. Pra, janë vetëm nga burgjet që kanë kaluar data kohëna, për shembull, sot quhen varfë njerëzit si edhe atë burrin për eskaparit, e njën e tjetërën për gazetarët a mirë për me pyet nga i vjen varfënia një qytetarit të Republikës, është diçka e rëndë.
por do të nisem prap kjo. Është më mirë një gjob, është në Angli kam në Londër që kam kanë në për autobuza ishin një mis të vinë pandë me fjallë penalti për duhan pirësit ose gjanë në për autobuza, në për gjana, po jo burg. Po burgu është një dilshat merë, me gjithë se kanë mundësi që gjoba i frenon bile, edhe karakteri i shqiptari që ka karakter, sigurisht që kanë, edhe sikur mos me kanë gjoba dhe burgu vetë do ta kuptojnë tash nuk do të pi donin në për lokale, në për gjana, ose edhe menën familje, mos me pi me donin për Jo, po nuk flitet vetëm për dohanin, por shembull flitet për turnimin e mjekëve, flitet për shumë tema të tjera që deri tani kanë kaluar me gjobë dënimet edhe nuk është se ka patur ndonjë diskutim. Me gjobë, se kërkush nuk ka parë me tret me gjoba, e meriton ndoshta gjobën. Do të nisem një falenderim Partisë Demokratike për vitingun që ato bën. Ak do të kalojnë në viting të kapim çështjen që kanë 322 vetë burg dhe ordinjer dhe internime që doktor Berisha i premtoj të gjithë shqiptarëve gjonë se do t'i njifet vjetërsia punës. Se në kohën e komunizit e Enverit ishte 25 vjet punët me dalë në pension, sot e qovën 37-38 të shgati, për me dalë, edhe që ishin në atë dyshin janë pa punë njerëzit shumica madhe, ku do t'i morën, pra varfënia një të fillon, edhe po marën nështë edhe pa bugojet, një varfëni të mërshme, edhe a do të kaloj një vitin, ligji 7500 njëshi, një gushti 90 njëshit, pra si ishte dora vetë Ramizalia. Qëfar të mira patë populli shqiptar, edhe pse u zbatu kjo ta kalojnë vitin, pavarësisht se si janë rrjedhë të gjona, por është në diçka edhe kapin për kryeprokurorin Adriatik Valla, thotë do ta kalojnë. Po, vetëm shkurtimisht se që të kalojmë me telefonata e radhës. Po, tha dje kreu i KLP-s që mund të jetë i pari pra që po, ata kanë jo të panvarën, të gjithë gjykatët dhe prokurorit kanë vetëm dispozicion politik shqiptare, si të majtë, si të djasë, si diçka fajin e ka politika për çdo gjë, urime. Faleminderit edhe ju që bëhet pjesë e emisionit, sigurisht e ka fajin politika, ama për të përdorur apo për të mos u përdorur, për të qëndruar me dinjitet apo për të shërbyer politikës një individ e zgjedhur në dorë vetë, kështu që nuk është gjithmonë faji i politikës, faji është gjithmonë dy palësh, meqense jemi tek kjo temë. Do të presim telefonatën e dytë për sot, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëdita. Mirë se erdhe. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Faleminderit, si po më thu faleminderit, për Shkodrës flas. Po, më thuaj. Shqipë zotit, sinjalin e keni të mjurën të në Shkodrë këtu, ku në njek zakonisht, me të janë terren e Taraboshi që ti edin mirë, se je për Po, në fakt kemi probleme shumë me Shkodrën, me zonën, sidomos me aty pra kur është vendosur antena, shpesh jemi munduar dhe kemi rregulluar, po siç duket, kam dëgjuar që kanë edhe disa media të tjera, ndoshta nga pozicioni ku është vendosur. Gjithsesi të falenderojmë për interesimin. Ja marrë shiko, mas ashtu më bërë se unë thamë dhe ma mirë bide që mas u njek të në Shkodër, se ma mirë është mas u njek televizionin tuj, po gjithsesi nga shkona e ideja më ashtu. Unë jam edhe nga Shkodër, s'ke pse ma thua këtë kështu, ka qhapur. Qofse s'do të na ndjekësh, mund ta heqësh televizorin, po s'ke pse ma thua ka qhapur. Se kam thënë shokut Andi, po ta thënë që je për Shkodër në burë. Po, diçka për temën? Me këtë desha me të kallëzu që nuk e di as temën që a keni shtrusat. Tema është, janë bërë ca ndryshime në parlament në seancën e fundit dhe në gjitha ligjet ku ishte parashikuar fjala gjobë për shkelësit e ligjit, tani gjoba është zëvendësuar me burgosje. Pra nëse dhunon mjeku nuk ka më gjobë, po ka burg. Nëse pi duhan në ambiente të mbyllura nuk ka më gjobë, po ka burg. Pra këto ndryshime si duken për të friksuar njerëzit, për të friksuar, domethënë për të munduar të ndërgjegjësojmë me fjalën burg. Tash i përveç unë herë e para punës do t'ju kisha thënë ju që kjo jashtë nuk ka rëndësi mu diskutu, por kena probleme tjera jashtëzakonisht më të mëdha sa të Po mirë, ti fol për ne këtë temë kemi marrë për sot, po ti je lirë për të folur për çfarë të duash. Nuk është se e përcaktojmë që vetëm për këtë dhe s'ke për çfarë dëmë me fol për këtë farë severie që kena që na shkatrojmë për ekonominë e gjithçka po na ka çuar në zero. Po përsërisim disa herë, tham drejtën, jo disa herë, po çdo herë kur kontaktoj me ju, tham drejtën. Por unë do të kisha qëndruar dhe do të kisha qëndruar asaj që unë e përmendni vazhdimisht
punën e mediave, sidomos të ju televizioneve kombëtare, të fillu me televizionin tuaj, Top Channel, Klan Vision Plus, RTSH, që janë po habito për mund që edhe gjitha ato analistat që po ka një tjetër. Para disa ditë kam lexuar një shkrim të Kim Mehmetit. Tërsi me të ndërën atje ka lexu e din krejt mirë, por ai cilësote këto analistat politik, të opinionistat të përshinjit të fillu qyshte Karlo Bolini. Të lutem mos ndalemi me emra se nuk ka pikë rëndësie mendimi njërit apo tjetrit, qoftë për sistemin, qoftë për gjë. Mendimi Kim Mehmetit ka shumë rëndësi. Jo, ka shumë rëndësi, por nuk ka rëndësi mendimi analistëve të ndryshëm, ata mbajnë përgjithësi llogari për vete, pse duhet ti ta thash edhe një herë, shumë e thjeshtë, mjafton të ndrosh televizorin dhe është shumë e thjeshtë. Ku ti dedish ti zot gjanave të mrapshta, gjanave tjera, si ka nuk pas rëndësi. Mos e ndiq, bojkotoje, mos e ndiq ato ekran, mos e ndiq ato analist, çfarë them, është shumë e thjeshtë në demokraci. E keni mësuar Po jo, nuk është puna se kemi mësuar, po kështu qëndron realiteti. Pastaj, si mund thuash që nuk e ndjek televizionin tuaj, unë po t'jap kohën në dispozicion të flasësh çfarë të duash, për këtë të duash, të shash këtë të duash, të shash, në kuptimin të kritikosh. Më liri se kaq. Tani ti po thua që nuk duhet ta ndjek televizorin tuaj dhe unë prapë po të lë me fole, kupton? Kim Mehmeti ju cilësote opinionistat kafenere. E qartë, lutem kalojmë tek telefonata tjetër se nuk ka pikë rëndësie diskutimi për cilin po bëjmë, se kaluam në nivel shumë të ulët bisedën. Ju lutem, nëse nuk keni diçka për të thënë për temën ose tema tjera, mos ndalemi me mendime kolegësh, analistësh televizorësh. Është shumë e thjeshtë, keni mundësi me pultin e ekranit në dorë të shkoni kudo që ju pëlqen dhe kudo që i gjeni mendimet tuaja të pasqyruara edhe në media. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Po, më thuaj. Tash për sa i takon temës ditës, po flas opinionin tim. Po. Po mirë, ligji, unë jam dakord me ligjet që duhet të vinë ligje, shtrëngohen, por edhe të zbatohen njësoj si për politikanin, si për qytetarin e thjesht, duhet ajo në qoftë se bëhet mas fe, atëra asaj mund të them drejtësi. Po të bëhet për qytetarin në qoftë se pi cigare doan në një vend dhe i shkon mendja për pi cigare doan në autobus ose në lokal ose diku i jep truni apo ka stres, ka probleme të vetë, ata fushën burg, kjo për mua është tepër e rëndë, pavarësisht se jo, në fakt është më shumë për lokalet, është më shumë për bizneset që e lejojnë diçka të tillë, pra pavarësisht ligjit, sepse më parë kemi parë që edhe pse ka qenë ligji në fuqi, lokalet sërish e kanë shkelur dhe i kanë liruar klientët të pinë brenda, ndërsa tani duket se ka ndryshuar dhe është masa më e rreptë. Po. Është shumë e kollajt për shtetin bëjnë ligje për qytetarin, sepse ligjet shteti edhe në qoftë sa karton, shteti ka fuqinë e vet, ka atë forcën e vetë, edhe i bën ligjet, edhe për lokalet e për biznese, për këto që i lejojnë të tash mund të përjashtu. Megjithatë, mirë ligji, jam dakord, por ligji zbatohet një. Po nuk është e drejtë kjo, në një kohë kur një deputet, ose një ministër, ose një zënës ministër, një kryetar bashkie, ose një drejtor, një diçka bën një shkelje tram, edhe vjen puna, thot prit, si e ke mandatin, prit që nuk u gjetën letrat, prit që nuk u gjetën dokumentat, zvarritet i kalon nuk dënohet kur se qytetari thjesht gjithmonë, çdo lloj qeverisje qytetari thjesht është dënuar më shumë se kërkushi. Dikush duhet bëhet shembull. Vetëm kohën e ndërroj që ka qenë drejtësi deri diku ka qenë drejtësia barabartë. Po, e kuptoj. Ku ka qenë barabartë parashkyrës edhe kryeministri në qoftë se po shkel ligjet e shtetit, ajo fut ke burg ke për katoj ke baj katoj, ai ka qenë ligje. Unë kam mendim tjetër për drejtsinë e Enver Hoxhës, por gjithsesi e respektoj mendimin tënd. Ti ke respekt tjetër, po unë kam respekt tjetër, pavarësisht se ti nuk e ke kaluar kohën, ti kohën shumë mirë, se u kam lënë qysh në 50 në Dakor, ti ke drejtë se unë flas për diçka që s'e kam jetuar. Unë e kam bërë shumë mirë, por ajo deri diku ka qenë drejtësi e barabartë për të gjithë, deri diku. Por jo, plotësisht. Megjithatë ka qenë drejtësi e mirë sepse njerëzit kanë qenë më të ndërgjegjshëm, kanë qenë më të dashur për njëri tjetrin, kanë qenë më bujar, kanë qenë
Gjithë ka pas ndryshim si nata me ditën. Megjithatë, nuk jem të hym komunizëm, po them këtë. Shteti ti them këtë, shteti zbaton ligjin si për mua, si për vete, si për të gjithë. Ose për ndryshe kjo është jo drejtësi, as jo shtet, po është, domethënë, është zurpim, është për të punë litarën fyt edhe për të bajt ty gjithmonë të varfër. Kjo bëhet përmes shtetet Amerikës të Europës së Jugut. Këtu na kanë këta janë si puna brigadierëve, këta udhëheqin tonë këtu. Nuk tash o shogojmë ta bojnë gjithçka thonë ata më. Nuk kanë as dark mend mia, nuk kanë dark, po pyet Afrikanë ose Europën ç'a bojmë sonde. Po këta nuk janë, këta janë pushtetarë. Po si mori e për Shqipëria një euro, edhe më këtë ligjin të Shqipërit që ngare duan në atje. Shqipëria kanë donë një euro, lajim për 100 vit, Shqipëria një euro, metër 4 orë, kanë donë këta pushtetarë tanë. E qartë, e kuptoj. Kurse shqiptari s'ka as 500 metër tokë për të bajë kalib me mdo kokën. Ata i thomi drejtësi, absolutisht s'ka për të pas drejtësi kur, me këta lloj ligjër, me këta kushtetut, me këta institucione. U kam folë që në kushtetutën. Nuk e kom shkruar kushtetutën, nuk e një dhe mirë kushtetutën. Por mo, 3-4 ligje, që të i kishëm thonë, u dhe jap me mendimin për ta, atyre u rrej deri në vdekje. Unë po t'ishëm kryetar i qeveri ose kryetar parlamenti, ose t'ishëm gjamë të hopën të kishëm po 3 ligje të kushtetuta. E kuptoj, mirë. Për ta shu vendin përpara, por nuk më pyet kush mu. E qartë, mirë, të falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne për temën e ditës së sotme. Në fakt është shumë e mirë dëshira dhe vullneti i popullit për të ndryshuar dhe për të bërë gjallë për mira, ma kam përshtypjen që kur ti jesh me pushtet ndryshon pak puna, kështu që secili prej nesh flet në një situatë që nuk e ka provuar se cili është presioni i pushtetit dhe cili është presioni i të paturit në dorë fatin e vendit. Shkojmë tek telefonata e radhës, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Mirë se erdhe. Alo. Po, përshëndetje. Alo. Po, zoti gazetar. Të dëgjoj, mirë se erdhe. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Se një Shkodra pas ka vënë zilën 3 mëngjesit për të folur për idhë. Që u kamu. Po, më thuaj. Unë desha të thosha për këto masët a shpërësimit. Po. Jo burg, po nga 20 vjetë mrena. A e di pse? Sepse po na fusin ilaçe, ushqime skaduara, fut 1 kamion, 3 kamiona, me ilaçe skaduara, pi populli pagon 1 milion gjoba, fiton miliarda dhe delej. Dhe ne rregull helmojmë si popull. Po. Ilaçet, ushqimet, duhet mas, bile unë kam qenë edhe në Rusi, 2 dënime kishe me kapital atje, në Rusi, për ilaçe skaduara dhe për ushqime. Për helmi populli. Ta thojnë, jo kohen verit, jo pa kohen verit. O zotri, populli tu po vdes. Nga ilaçet, nga ushqimet dhe skaduara, qa lidhje ka në veri, qa lidhje ka diktatura. Ligj është ligj, o zotri. Po. Sepse për 5 veta, apo 10 veta, apo 20 veta që janë këta, që fusin ilaçe e ushqime ku digjon, qa nuk fusin këta, pulat skaduara e. Nuk marrin vesh ta, o zotri. Vdes populli këto. A i thot, neve thot komunizëm. Shtiti ka komunizmi këtu. Këtu janë vra 8.000 veta për pronën. S'ka ma 20 pronën akoma. 1 pronë 10 veta. Ama, dhe ata telefonues që thonë që ligji zbatohet vetëm për qytetarin dhe jo për pushtetarët që sigurisht bëjnë korrupsion në nivele më të larta dhe bëjnë vepra më të rënda se një qytetar për shembull që mund të pi një cigare, se një qytetar që mund të vjedhë energjinë elektrike, edhe ata kanë të drejtë, kanë përshtypje. Po dhe ata kanë drejtë, o zotri. Po edhe ne që po vdesim me ilaçe skaduara, me ushqime, që po ambitadizës, ne çfarë duhet bëjmë? Po, kjo është e drejtë. Duhet ketë masa dhe garantim sigurie. Po, kush është më e rëndësishme tash? Kalaman që shkojnë helmon, që pini ilaçe apo hanë ushqime skaduara? Edhe t'i dhemi gjobën aty, 1 milion lekë. Ai fut 5 kamiona, bën nga 300.000, edhe i fut i gjobë 1 milion lekë aty, 5 milion. Se ka problem ai, edhe unë po t'jem. Fus 3 kamion, fitoj 200.000 euro dhe paguaj 2.000 euro. Se ka më problem. Po. Mirë. Me gjitha të tashi, po. Historia do filloj me spaku, me gjithë, që nga politika do merret kjo punë. E tha dhe kryeministri këtë punë.
E qartë, mirë. Të falenderoj që bëre pjesë e këtij komunikimi drejt për drejt. Para se të shkojmë tek telefonata e radhës, do të shohim disa komente që kanë mbërritur deri tani tek shqiptar.com në Facebook. Aleksandra Liolari Zhupa, kur bën thotë ka komentuar pra deklaratën e zotit Maltezi tek gazetat, nuk dua ta lexoj fare. Filip Bleshaj, mirëmëngjes Besi, javë të mbar. Elizabeta Boboli, mirëmëngjes nga Greqia. Faleminderit që na ndiqni. Viçeri Shaba ju shkruaj nga Italia, përshëndetje. Faleminderit që na ndiqni. Ligji duhet të jetë më i fortë. Ligjet duhet si në Bashkimin Evropian, prandaj parandalimi i akteve, sidomos sensibilizimi të gjithëve që bëhen fakt për ecjen përpara drejt Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Aleksandra Liolari Zhupa thotë mirëmëngjes Besi, më duket që është e drejtë. Abdul Blaçkori, mirëmëngjesi dhe një javë të mbar për ju. Burgu vetëm varfëron mendërisht në vend, ndërsa është shkolla ajo që pasuron dhe avancon një vend. Ne shqiptarët jemi shembulli më i mirë që tregojmë se ç'na ka bërë diktatura komuniste me burgjet, qoftë edhe për një fjalë goje. Larg diktaturës, faleminderit juve. Vat Marku thotë mirëmëngjesi, jo nuk më duket i mirë ky ligj sepse në Evropë vendoset gjoba dhe po nuk u pagua pastaj merren masat e tjera. Për sa i përket mjekëve, ata duhet të bëjnë punën e vet. Ka patur shumë raste thotë që kanë neglizhuar punën e tyre dhe kanë ndodhur incidente. Pra sa të ketë korrupsion në Shqipëri, asnjë gjë nuk shkon për së mbari. Ligjet i ndrojnë sa të duan parlamenti, ata duhen të pengojnë korrupsionin e para, pastaj të tjerat vinë dhe bien vetë në vend. Ju përshëndes nga Gjermania. Faleminderit që na ndiqni, na shkruan Haki Shkopi, mirëmëngjes Besi, faleminderit. Mendimi im për temën është që gjoba ka më shumë ndikim në parandalimin e ligjit, por gjoba të zbatohet nëse ligjet zbatohen si me gjobë dhe me burg parandalohet një lloj. Po në burg shteti ka humbje se një të burgosur i ka kosto të madhe që paguhen taksapaguesit. Ky është mendimi im. Na shkruan Byjar Bylykbashi, mirëmëngjes Besi, po më duket i drejtë ky ligj, por duhet zbatuar ligji, por jo me burg të dënohet me para. Këto ishin komentet deri në këtë moment, duke ju falendëruar të gjithëve dhe duke ju thënë të na shkruani për më tepër sepse ne do të vijojmë sërish pastaj për të lexuar komentet tuaja ose komentet që kanë më tepër sens pra në lidhje me temën e ditës, ndërsa tani ju rikthehemi sërish telefonatave. Mirëmëngjes, përshëndetje. Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit sepse dëgjoj që ka interferencë. Mirë se erdhe një herë. Po mirë, po kur s'ka doktor, kur s'ka ilaçe që bëhet. Kur s'ka doktor, s'ka ilaçe, kush unë do futem në burg prap? Digjeti të më thua. Dakor, po kjo nuk e justifikon për shembull që të dhunosh mjekun apo të dhunosh infermierin, sepse ata janë të parët që ne përballemi, po s'kan faj ata. Unë kam infermierin, unë kam atë që më shëron edhe që më vdes. Jo, sigurisht, po ka patur shumë raste ku janë dhunuar mjekët dhe infermier, për shembull, sepse spitali nuk ka ilaçe, sepse spitali nuk ka kushte. Po pikërisht. Po nuk është faji mjekut as infermierit kjo, ky është problemi. Po s'ka ai mjekut, po ku ta nxjerrë shkreti njëri atë inatin more, zoti drejtues. Ashtu po pastaj, nëse kur president, kur i lidh me ta vjedh shtet, ta vjedh thesarin e shtetit, ju e vini president. Kur Tahiri mirret me drog, ju i hiqni kafelet. Ne vum president Ilir Metën. Po kush e vuri populli, kush e vuri të mëdhenj që kanë vënë? Në rregull. Do me thonë çfarë në rregull, mos s'është në rregull, si jemi fare në rregull, si jemi në rregull. Po si e vum president Ilir Metën ne mos se e kupton tani çfarë deklarate e fortë është në pikë mëngjesit. Po vëmë të vëmë ta luftojmë, të çojmë të gjithë ta luftojmë. Po. Po dalë, s'ka ilaçe, s'ka doktor. Qyteti ku ju banoj s'ka doktor, s'ka ilaçe. Ç'do bëjun tani? Pastaj thonë ka fajin kriminali. Po jo rreth se ka fajin kriminali, e ka fajin ai që merret me drogë, kalon mauna dhe s'paguan asnjë lek në dogan. Edhe pastaj e kanë fajin unë. Un populli thjesht. Populli thjesht është pa është analfabet, mos ditë eci në rrugë, ditë të përshëndesi, ditë të qeshi, ditë të çaj, ditë të hajs, ditë të pi. E të tjera. Po shtoni. Po hapuni me botën aty, hapuni me botën. E qartë, mirë, të falenderoj zotërinë edhe për këshillën që në dha, të shkojmë të telefonat e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, përshëndetje, mirë se erdhe. Tani këto ndryshime dhe ligjeve. Po. Faktikisht në mirë bëhet që ligjet duhen asfaltuar kosi elementeve të bërës në të gjitha fushat. Që nga ju bujku atje, që nga ju fermeri që prodhon, po nuk prodhon malë për konsum, po prodhon qenë zëherë të popullit. Do më dhenë, këtë duhet jenë shumë të ashpëra. Po. Që të mos vetë, të fitoj me djerë, të fitoj me mund, të fitoj me atë, jo të fitoj duke e prodhuar brenda 24 orëve malin për në prodhim të nxjerrë atje në treg. Pra, malli, ai personi ligjet duhet të jetë i ashpër, ka shit
elementeve keqbes të ndërgjegjësohen të gjithë, si ai bujtu, si ai fabrikës që prodhon, po edhe mjeku të ndërgjegjësohet, se jo vetëm ka të drejtë mjeku, ka të drejtë edhe klienti, se mjeku kur e godet me pa drejt mjeku, po kur mjeku nuk e zë me dorë fare pacientin. Po, shumë e drejtë, se ka të gjithë shembujt, ka dhe mjek për shembull që nuk e respektojnë bluzën që kanë veshur apo betimin e Hipokratit që kanë bërë. Që gjepat e pacientit dhe vetëm atëherë kur pacienti paguan, i jep atë taksën sa e ka, fillon mjeku dhe shërben dhe i kryen ato detyrat. Pra, nuk e di këtu, a ka ndonjë ligj edhe këta që gjoja mbrohen, që mirë duhet të mbrohen, por fajet, gabimet e tyre, edhe ata duhet të ndëshkohen. Sa për kanalin tuaj, është i vetmi dritare, mund të themi në Republikë, që është i besueshëm, duke përfshirë edhe të vëshën i një ju të parët, që e vetëmja informacion që mund të marrit si e vërteta, del vetëm nga ekrani juaj. Ekranet e tjera janë gati të pabesueshëm. Prandaj ti thua mirë, purti në dorë, s'të pëlqen, ndiq atë që të informon, që të jep besimin. Po, kjo mbetet. Mirë, të falenderoj shumë që bësh pjesë e emisionit dhe sigurisht që na ndjek edhe për fjalët e mira, sepse mund të mendoj disa që për ata që na kritikojnë i mbyll telefonatën dhe atyre që na japin lavdrime apo flasin fjalë të mira i lë të shprehin deri në fund. Në fakt është shkrejt e kundërta, unë kam thjesht me formën se si shprehet kjo, se si shprehet mendimi pra qoftë për mirë qoftë për keq, sepse unë paktën sa herë që jam unë ne presim kritikat edhe mundohemi që të japim edhe zgjedhje, po në momentin kur ato bëhen me s'po them dasha keqësi, po me një lloj tendence, pastaj nuk ka mbetet asgjë tjetër përveç se të mbyllim komunikimin dhe secili vijon punën. Ne këtu duke qëndruar me qytetarët, ata të tjerët që duan të informohen në mënyrën e tyre, ka shumë ekrane që informojnë në gjitha mënyrat. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Për çfarë ndryshime bëhet fjalë për parlament, për ato ndryshime që bën Rama? Ndryshime që bën në seancën e fundit, pra për duan pirjen, për zonën ndaj mjekëve, duhet nisi nga ai vet. Ndaj forcave të policisë. Ndryshimi duhet nisi nga Rama vet, nuk mund të bëjë ndryshime te Rama. Te Rama është një monster. Është një babzitur. Shiko shtendra maramend se jetën e pohën ti Besi. Po. Kupton të që gjithë lekët e takse paguesve atë, edhe rrim pensionat, po helbete. Po ka të 29 vjet, si mund të rritën pensionat? Edhe rrogat. Mas 29 vjetë pensioni minimal duhet ishte 400 euro. Po nuk të lejnë këto. Më i babzitur nga gjithë pas ka qenë ky. Që gjithë hajdutën dhe hajdut për mbi hajdut, më i babzitur është ky gjati. Ky duhet qërohet. Ky është pura ti. Sepse ky vend po kalon kolaps. Është një gjendje e papame, e papërballueshme. Njerëzit ikin për ditë. Familjet ikin për ditë. Dritat vritën e pohën në për rrugë të botës, sepse nuk i jep mundësi ky me politiket e tij. Kishte dashse vetë qëllimshme bile. Pra ky ka hartuar një plan, dhe plani i tij është ikja masive e njerëzve, dhe këtu tri vetëm një njerëz, pensionistët dhe një dorë administrate, që të mos ketë probleme ky. Po ky në fund fare do ta mori haraqis se nuk ka se si. Është një vend që nga komunizmi kalojnë pake, duke u bërë dy parti, duke i ndarë mizeria, dhe është problemi i madh dhe ne për këtë jemi akoma këtu ku jemi, sepse plumin do të hani që 91-92 ato për cilët kishë pi gjakun, po jo, dolet me dy partia dhe i ndarë Ramizi, vazhdon akoma hemoragjia, dhe ne jemi këtu ku jemi vend numëra. Shikon ti që jemi vetëm këto të blokut, përheqin njëri tjetrin, bëjnë kompromise. Ishte një artikull të shetu që lexove ti, të tjerën e largët. Bën rëmuj, bën shumë shoku, duke menuar që do shkarkojë atë Ilirmetën. Po jo, nuk ka shans, sepse këto japin e morin bashkë që gjithë to. Këto po si boni edhe Amerika zabun, po nuk i vu përpara këtu ky vend veni flakën edhe diçmi që gjithë më janë.
E qartë, mirë, të falenderoj që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne, do të shkojmë pa më burko tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të lutem uli pak zërin televizorit sepse ka interferencë. Më thuaj. Mirëmëngjes. Po. Për sa i përket temës, po. Këtu gjanë në botë nuk ka drejtësi. Të pari liqë që e ka thyer Edi Rama në gjykatën e Durrësit. Nuk është veri ligja ajo që një gjykatë të një seqe të gjykoj dy herë e njëjtë gjykatë? Po. E që drejtë kjo. Gjykata e dha vendimin, i dhe vendimin gjykatës tjetër, gjykatës së lartë. Jo më del ai tash më bëri kurs mua, po gjeni prapë në atë gjykatë. Ja, thyerja e ligjit, çfarë ligji presim me të bëhet këtu? Çfarë drejtësi presim ne këtu? Ne presim varim, nuk presim drejtësi. Qa ti thua si tash? Unë pi një cigare aty në klub, ose për të pi ngotu, pe kam cigare në dorë, dënoj 3.000 leka. Ajo që vizim në Learda, nuk dënojët fare. O, atëre, më mirë të dënojme të tërë në burg, ta am ato 50 euro në ditët, edhe jemi më rafë. Të sa të rrim shu jasët, të glabrua. Gjana e verë, thot publitës. Kjo e verë ka vari, thot. Taksat vjeni jamer dyqanit. Ai, do laja do. Ti e të nove atë të klubit për një kafe atje, për një cigare qyri. Taksën jamer aty. Me se të laja e si jasat i gjobu ti. Pasaj, beci. Po. Në lidhje me këto kanalet, se dëgjova shumë atje, së përqevi e i që këta. Së përqevi e vere në e tjetëri. Nuk është punë atje. Këtu më tepër janë të mësitur njëzit vetëm me ato opinionet që japin, po më shumë janë të mësitur me reklamat. Ti thua së përqeva unë vere në tjetëri. Në çdo kanal që tash pjesë televizorit, vetëm reklama dëgjoj, reklama. Po, e kam thënë. E si u tregova shumë i sinqert se ma bën edhe para 2 ditësh këtë vretje dhe thash janë reklamat pa jemi ne. Tani më sinqert se kaq çfarë do them unë. Jo. Nuk e vetëm ti, janë të terrore. Dakor, prandaj po them jemi ne. Janë reklamat pa jemi ne, të gjithë si kolegë dhe si media dhe si emisione. Kështu që janë një mbështetje dhe e kupton. Po, këto reklamat në televizoret, unë kam qenë në Angli, në Greqi, janë 5-6 kanale që japin vetëm këto opinionet e këtyre. Janë të dedikuara. Po. Ka rast edhe gjatë filmit, për shembull, e pret 2 sekonda jepi reklamë e vazhdon prapë. Këtu thonë 1 sekondë, domethënë një reklamë e shkurtër, e vazhdon një çere kore. E bëjmë për të mbajtur nga aty para ekranit. Ne jemi dakord që mos a jepi reklamat, se paguhen atë që të reklama që ta japi ai. Po të paktën, po ne dashiti 2 sekonda, jemi një reklam, o bira korça, la fiqe vjen. O pas që pute, pas që gjene programin. Mire, qartë, unë të falenderoj shumë se e kuptoj, po, si për ironi të fatit, më duhet të mbyll telefonatën, si pas rezultatit të deri tani shumë 63% kanë votuar po dhe 37% jo. Ju keni mundësi të jemi një verditin tua gjatë gjithë kohës tek shqiptarja.com në Facebook, bashkë edhe me komentet të cilat ne i lexojmë më pas. Shkojmë te telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Vetëm tu të muli pak zërin televizorit, sepse është zëri shumë i lartë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe. Unë jam për po. Lidhim me ndryshimin. Unë jam për shtatë fort, zoti gazetar. Po. Unë që flasë kam jetu dhe në kohën e partijës fundës, kohën e komunizmit. Ishte ligje të forta, ishte ligje të ashpra, dhe jam dakord me ato ligje që kishte Enver Hoxha. Hiqa të ldenin që bënde fjallë për lëvizjen fjallës. Për këtë s'kam qenë dakord, edhe nuk jem dakord. Dëse për të tjerat kanë qenë ligje jashtëzakonisht të mira. Ato e shqetësuar Shqipëri. Nuk ishte vrasje, nuk ishte ngujime, nuk ishte vjedhje. Unë do të marrë vetëm 2 shembuj thjesht, po të më falesh. Po. Një rast në Sauk, pas vitit 80, në Sauk një magaziner bimësh doli deficit gati 1 milion lek. U po shkatu. Me gjithse ishte mik i Haxhilleshit. U po shkatu sepse kishte vjedhur lek. Një rast tjetër,
E kam njohur personin vetë, por nuk ja them emrin. Kishte vjedh mbi 500.000 lekë të vjetra atëherë. E dënuar me pushkatim. Dhe kur shkoi e shohi që ti çonte ushqim, i thot polici, jo merri me vete se filoni nuk kanë më. Pra, këto ishin ligjet, nuk ishte vrasje atëherë, sepse ishin ligjet e forta. Nuk ishin ngujime atëherë, sepse ishin ligjet e forta. Pra, unë hiq për jashto, atë nene që ban fjalë për lirinë e mendimit, që kam qenë kundra dhe prapë jam kundra, gjitha tjerat të qenë të drejta. Sot vjedhen 230 milion euro në rrugën e Kombit. Sot vjedhen 450 milion euro në Qezit. Sot kanë humbë 600 milion euro ke Armo. Sot janë vjedh 3 kujtal florike, po ti konvertosh të para, bëjnë bit 250 milion euro. Që i vjedh i Sali Berisha dhe i Meta dhe duke u vordë 7.2 milion ke banka shqiptare dhe nuk u dënu njëri. Pra, unë jam për shtetë fort, jam për ligjet forta. Në qovë se shteti do të funksionoj në të drejtim me ligjet dhe Enver Hoxhës dhe të futëm të japim llogari para ligjit, Shqipëria do të jetë krejt ndryshe. Faleminderit. E qartë. Faleminderit që bëhet pjesë e këtij komunikimit drejt për drejt dhe që ndatë mendimin me ne. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, Besi. Mirë se erdhe. Përshëndes, shqyr që të kapa, do them 2 gjëra interesante. Po. Më vjen shumë keq që janë ato 920 emrat e përndjekure e politik që marrin lek. Aty në mes atyre janë edhe ato të ballit që hynin në përshpia dhe ja shqynin florit të gravet. Edhe i prodhunonin, më falë që po flasë kështu, se jam gjyshja jote. Edhe ne pensionistët e marrim me pikatore, pandaj dërgoja këtë mesazh Edi Ramës, se Shqipëria ka qenë gjithë e presukutuar. Të gjithë kemi qenë të punonim si kalë. E tash të marrin pikatore, dhe ato që kanë bërë këto veprime të marrin leku, nuk jam dakord me këtë. Le të ma kundërshtojnë të gjithë pensionistët që marrin. Këtë problem pata, ju përgëzoj, ju përshëndes e punë të mbarë. Faleminderit që bëhet pjesë e emisionit dhe që diskutuat me ne. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, ju dhe. Mirë, faleminderit, juve. Mirë. Tema ku ishte tema thjesht. Ndryshimet ligjore, pra zëvendësimi i gjobës me burg për disa vepra penale. Jo, se nuk duhet të ndryshojnë ata para hiç. Ligji do të jetë i prerë, jo të jetë me luhatje ligji, se këta bëjnë ligje me luhatje që jo kështu po ashtu, e ka 3 ose veri gjob, ose e ke 1 ose veri gjob. Jo, ligji do të jetë i prerë. Këta ligjet i kanë bërë për vete, i kanë bërë për neve. Se vetë e pinduhajnë atë jenë, edhe doktorët janë këta, se unë të them, e di si është puna, më falë se po e them të po. Doktorët, prokurorët, gjyqtarët janë një. Shqit shpinë mje plekët mua. Po se janë gjithë, që të mos i përgjithsojmë se ka edhe mjek të ndershëm, edhe prokurorët të ndershëm, edhe gjyqtarë të ndershëm. Jo, ka. Pa ne po them që të mos bëjmë përgjithësime se mund të na ndjekin edhe ndihen. Unë e pëso vetë. E Rin Karanja, koma të kalor vetë qëmbri tjeni. E po të them, Rin Karanja, unë e fitova gjyqin e nuk ka ma lekë toma, ta dish. Prokurori më ka më 8 muaj brenda, se dënde lekë. Ermin Karanja do t'i ripari, të ikin nga gjyqtori, e mbajnë akoma aty. Se vetingë është kërë? Nuk është vetingë, klasëm e të kjeshtë. Kështu di, edhe këta që të dhe për gjobat jo, tjeri prerë gjyqi, tjeri prerë ligji. Pive duhan gjobën ose burgun. Bërë një gjob ose burgun. Nuk ka, tjeri prerë, o gjob o burg. Ska, ligjë me luhati nuk bëhet. Andaj nuk kesin para në ti. Pardon të besi. E qartë, mjetë falenderoj që bërë pjesë emisionit. Shkojmë pa umbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, përshëndetje. Dëgjoj, unë po i plot mallë, e vitet ta përsot më shumë. Po. Për unë jam vetë do hampirës. Vetë pi unë do hanë në klub, mrenda, o sharmik do bëj në tirit smun. Tu se janë smun vetë, po të bëj në smun e tirit. E jo vetë në dohoni. Po për qedha, për vjellje, për qedha komplet, të shpërsohet jesh mase.
jashtë mase. Po që nga kryet, atje që nga ministra dhe kryeministra që nga deputet e parlamentet drejtë gjithë, që që atje e tërë ke unë, i thirti. Ta shpresohet jashtë mase. Më shumë, më shumë. Jepse, ligji të zbatohet. Nuk mahet kë njerëzit më këtu. Unë ishë në Itali, ati ke kalamojt, edhe nuk më lejoshin pi kafe për jashtë, jo, ashtu dohan për jashtë, jo mrena, jo në familje, jo se jo, do t'i ke për jashtë pje cigare, a kupton? Po. Pra, asë të marrin pjesë shkëndën e Europës, në shkëndën e Europë, shu shkuat në Europë me ligje, nuk shkuat me ligje në Europë. A më të zbatojnë të atje. Dhe gjuhë me i qikë atë, unë e këtëne, dëzim bashkës atje ka bëja shuaj, i vetë vendosë atje, si Jugoslavia për para. Ka bëja, atë e që komunistat nërë, që komunistat dhe je ka i bjetë, jo dita jo rrugët, pa jo rrugët. E që më të vendosë parlament, e s'ka njëri parlament fare. Që të vendosë e i ligje atje, këtë më shikoti. Ate e fosikot. Pa ligjit e komunizmit prap ata vetë e bërë, e në vetë thonë se Roma kështu e Roma shtu. Roma brava i qofë se nuk i ka tuën me gjak. Nuk i ka tuën me gjak aji. Aja ta ka tuën me gjak, që të jetë në lëgoria të të burë. Përshëndetje, zotë i gazetar, falenderoj respekt. Falenderoj respekt edhe për ju, një ditë të mbarë ju uroj, shkojmë tek telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Ju përshëndes, si televizion edhe... Po, faleminderit. Edhe një ditë të mbarë ju, Po, gjithashtu edhe për ju. Lexoj këtu aty, tani pa lexoj aty ku Partia Demokratike ka të bëjë vetingun e vetvetes. Po. Si ka mundësi? Një parti nuk do t'ja bëjnë vetvetes vetingun. Po duhet të presin vetingun t'ja bëjnë bota, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këtu do të shikojmë kjo drejtësi e re se si do t'jetë vetingu për përdel për pësën. Po. Edhe se si kanë gjetur këta në 91 këtej të gjitha pasurit. Po. Si ka mundësi ky njeri që ka dha 4 veta dhe ka kohë të bëjë vetingu të bëjë vetës? Si ka mundësi ky njeri? Ku është rruga e komit, kush e vodi lekët? Kush i prishi, edhe kush i shkatëroj, uzina dhe gjithë popullit që punoj 50 vjetë, kush i shkatëroj, zotëri? Se po bjoj aty që ligje do bëhen kjo drejtësi e re, pa besim te kjo drejtësi e re do bëhet se zben. Po. Do bëhet se zben, po këta, i shiko këta kriminele që ka vjedhur 30 vjetë, kanë vjedhur, kanë vrarë, kanë prerë, këtë popull fukara. Dhe tani, edhe kërkojnë tani, i bëjnë vetingun vetës atyre. Jo, zotri, kur arrojeni të bëjnë vetingun vetës, arrojeni se nuk ka zotë dhe pendik të vinin, i thoi, nuk do vishë me Korrika, jo, thoi, as Lulit, as Edi Ramës, as ati zotri si ka mërë të gjithë loririn ati i lirë metës. Edhe më vete, edhe vete ta kofë, ata kryeministrin e Kosovës bashkë me gocën e tia. I gjenë palat, ku? Kush ato shqinë në Normon? Kush i ben? Kush e lmon? Kush i ben? Ja, kjo, i dashur gazetar. Po. Kjo, i dashur gazetar, kjo është drejtësia që duhet të Shqipëri, kjo, e të falenderoj shumë falenderoj. Ju si televizion. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë të këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Përshëndetje, mirë se erdhët. Po, ja duam të flasim në stacionin tuaj. Po. Po, më thuaj, po të dëgjoj. Po, besi mëngjesi va. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Po, doa të flasim çik për këto vendet e punës, domethënë për persona që punojnë në vendet e punës, që me të mirin u digjet edhe
me të keqin digjet dhe I mirë me fjalë. Po. Dhe kam pasur një vëlla mësues dhe një oficer policie dhe në vendin e punës kanë qenë njerëz të nderuar. Dhe më vjen keq për disa të tjerë prishet figura e mësuesit dhe e policisë me fjalë. Kam pasur fëmijë të vegjël, dua të flas tani për një çik për doktorat. Po. Kam pasur fëmijë të vegjël edhe I dërgova në plazh në Vlorë. Ati u sëmur djali, unë nuk isha vetë me fjalë, se cupa mi, po djali me vajzën e madhe kanë diferencë moshe. Po. Dhe I çoj në spital se djali I bie të fik në det. Ati e djali qante mami, ajo doktoresa e dinte sigurisht se vajza mami tia dhe e linte brenda, do me thënë me djalin vajzën. Kur një moment kështë thënë djali që u përmend, I tha vajzës të motrës se dua mamin. I tha doktoresa e digjoj, pse s'jenge ti mami djalit? Jo, tha, po kush do përgjigjet për këtë fëmijë, do me thënë, për lekun bësh fjalë. Po. Tha çupa, tha, po vjen mami, tha. I tha ajo, tha, dil për jashtë, tha çupës, e nxori çupën. Djali vazhdonte qante se s'para ishte ndar nga mua. Pra për të kuptuar se ka korrupsion. Shkojmë në Vlorë, në atë, edhe u dhanë pasaj, kujt 10 e kujt 5. Vjen kushuriri I burri dhe më thot, dhe ja tregoj, do me thënë si mua bese, po tregonte çupa dhe po qante, se s'pëllinte me brenda dhe dëgjonte duan që qante. Edhe thot kushuriri burrit, ç'a duan ato tani, thot, unë do t'ja gjej anën asaj doktoresës. I thash, jo, I thash se unë do t'iki, se jam nga Kuçova, unë do t'iki në Kuçovë, I thash, unë kurse ti ke fëmijët e vegjël dhe prap në dorën e saj je. Pas debates nuk e bëri gjë të tillë me fjalë. Dhe dua të them që kur dëgjojmë lajmet që thonë doktori pati faj, ne na ka ikur besimi për çdo vend pune, për çdo person që punon në vendin e punës. Kjo është gjëja më e keqe që po ndos. Edhe më vjen dhe keq, domethënë, dhe them gjithmonë dhe shpresë, nuk e kam atë zemër dhe atë mendje. Mirë, qartë, falenderojmë telefonuesin që bë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Në këtë moment do të ndalemi pak tek telefonatat për të shkuar tek Radio Taksi Lux. Është kolegu Eldi I cili do të na tregojë se si paraqitet gjendja e trafikut në këtë ditë të hënë. Nisim një tjetër javë sigurisht në kulmin e sezonit turistik dhe në këtë moment Eldi do të na jap më tepër informacione. Eldi, përshëndetje. Atëherë, si paraqitet situata në këtë fillim jave në Tiranë dhe po themi në javët e fundit të muajit korrik për të shkuar në Gurs, pastaj që është dhe piku I trafikut? Në fakt vesi sot pritej që të kishte fillim java gjithmonë intensiteti të lartë, por duke qenë fundi muajit, besoj janë më të reduktuar lëvizjet drejt kryeqytetit. Të tillë ndjejmë lëvizjen në dy akset kryesore pa probleme. Rruga e Durrësit, një aks kryesor që na lidh me Veriun, padyshim dhe me jugun e Shqipërisë drejt qendrës, fundi autostradës, kryqëzimi I parë sheshi Shqiponja që vjen gjithmonë mbas lëvizjes në autostradë për momentin në shikalueshëm dhe pa trafik. Semafori Lord Byron është kryqëzimi I dytë që na lidh në zonën e Laprakës dhe vazhdimin e aksit kryesor drejt qendrës, situata është e qetë dhe 2 krahat e saj. Kryqëzimi I tretë, sheshi Lindja pa probleme, shpërndarja në Unaz dhe vazhdimi për pjesën tjetër të mbetur drejt qendrës, pothuajse është e qetë. Ndërkohë që ka pak ndikim lëvizje me fluks trafiku rruga Dritan Hoxha, sepse dihet në këtë periudhë sezonit turistik më shumë përgjithësi trafiku e merr rrugën Dritan Hoxha sepse kanë lidhje me autostradën dhe përqendrim më të madh në Unaz. Zona turistike pra, për shembull Durrësi kështu. Durrësit është gjithmonë I lidhur me rrugën Dritan Hoxha. Për momentin rreth rrotullimi Zoguzi deri tek semafori Lord Byron, të paktën është 500 metra vija Irore paraqitet me fluks trafiku të lëvizshëm drejt autostradës, por jo problematik. Ndërkohë zhvillimet në Unaz dhe aksi tjetër kryesor I rrugës Kavajës për momentin besi qarkullon lirshëm. Kombinat rreth rrotullimit Teodor Kekos, 3 kryqëzimet më të rëndësishme, zona e Zberishit, Ishmi Samame dhe rruga 3 Dëshmorët janë kryqëzimet më të rëndësishme në këtë aks kryesor që lëvizet për momentin me fluks të lehtë pa probleme, vetëm semafori në zonën Ishmi Somame. Pjesa tjetër, rruga 3 Dëshmorët, dalja e tregut ushqimor, përfundimi drejt Unazës Rreth nëpërmjet Teodor Kekos rreth rrotullimit, qarkullon me situatë që trafiku. Dhe Unazare sot për momentin qarkullon lirshëm nga pallati me shigjeta drejt sheshit Shqiponja dhe Anasjellas nuk ka probleme me trafiku, qarkullon lirshëm. Rruga Elbasanit me intensitetin më të lartë, fillim java më I qartë dhe më problematike është vetëm rruga Elbasanit. Zona Pauku drejt
rrugës George Bush, për momentin paraqitet me situatë trafiku të rënduar. Fakulteti Ekonomik është kryqëzimi i parë, rreth rrotullimi që na afron afër Fakultetit Ekonomik, për momentin paraqitet me trafik deri tek semafori filologjiku, vazhdimi drejt liceu artistik me fluks trafiku nga liceu artistik të paktën 1 kilometër deri tek rruga George Bush pranë parlamentit, paraqitet me situatë trafiku të rënduar, vetëm rruga Elbasanit si aks kryesor. Pjesa tjetër që lidhet me qendrën nuk ka probleme, qarkullon lirshëm. Zhvillimet në Unas, paktën fillimi i javës ka filluar qetësisht, kryqëzimi Don Boskos 1.5 kilometër deri tek zona e farmacisë 10, krahu i gjatë qarkullon pa probleme. Rruga Peri Xhajko që fillon nga farmacia 10 deri stacioni treni është e kalueshme, rruga Bardhyl në të dy senset e rrugës nuk ka probleme, zhandark shifemi nga me situata e trafikut. Vazhdimi drejt bulevardit Gjesh Fishta, drejturit Vasilçando nuk ka probleme, duke përfshirë dhe bulevardi Barancuri Bes nga ura Vasilçandos deri tek zona e Brylit, qarkullohet me një situatë të qetë trafiku. Edhe qendra nuk ka filluar me intensitet lart, një qetësi absolute në lëvizjet në qendër, Abitoptani i kalueshëm, Suleman Pasha nga Parizani Panjor deri te kryqëzimi rrugës Dibrës nuk paraqet vështirësi, fundi rrugës drejt Unazës është e kalueshme. Vetëm rruga e Dibrës, Besi nuk e kuptoi që në çdo periudhë, në çdo sezon paraqitet me situatë trafiku. E kuptoj. Ka filluar me trafik, kryqëzimi zonës Selvis drejt Nëntkaqeve ka probleme. Kemi mundësinë për ta evituar këtë segment me trafik, kemi rrugën Hoxha Tasim Luiz Gurakuqi drejt Nëntkaqeve, kemi rrugën Feri Xhajko që spret deri tek të falenderoj. Dhe kemi më kollaj të afrohemi qendrës vesh. Mirë, të falenderoj Edi për këtë lidhje të parë të drejt për drejt. Do të jemi sërish rreth orës 8:30 së bashku, ishim me kolegun Eldin nga Radio Taxi Lux për gjendjen e trafikut në Tiranë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Po, më thuaj. Me kaq gjoba, kaq të forta, dhe kaq reforma, kaq të forta në Shqipëri, për mendimin tim është shumë e gabuar. Sepse Shqipëria është një vend shumë i varfër. Po. Në një vend shumë të varfër, në një vend shumë fukarallëk, nuk mund të bësh kaq reforma, kaq të forta. Kjo është si ta operosh njeriu dhe ta lësh pa organet e trupit. Të thuash jam kirurg dhe ta merrosh njeriu, ta bësh kockë dhe lëkurë. Po. Jemi dakord të zoti përfaqësues? Apo e kam gabim? Po, më thuaj. Po ja pra, ta bëjmë debat. Po. Ta debatojmë. Në një vend, kur këtu në Shqipëri bëhen votime dhe jo zgjedhje, të votosh një njeri që nuk është i aftë dhe nuk ja vlen, neve zoti përfaqësues flasim nga zona e minoritetit Dropulli i poshtëm. Po. Ashtu. Neve nuk mund të na përfaqësoj Partia Socialiste në Dropull. Kemi minoritetin ton, kemi problemet tona, nuk mund të na përfaqësoj Edi Rama neve. Nuk do lejojmë as edhe një njeri të na përfaqësoj në Dropull. Unë nuk kuptoj. Po. Nuk e di nëse kam sërish telefonatën në komunikim të drejt për drejt. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, si keni? Mirë, faleminderit. Po. Të flasash për ligjet në Shqipëri. Ligjet tona janë si puna rrjetës milimangës, që në ta mesin nga pelhura si vetëm mizat. Sepse ka projtë e qajnë vetat rrjetë. Dhe këtë ligje janë thjesht rrjesti i atyre që për të frenuar masën e zerë popull. Dhe asnjëherë nuk zbatohen në mënyrë të drejtë dhe të barabartë. Por ne nuk kemi pse presim ndryshe, kur vërtet këtë ligje i vënë të akuzuarit për lloj vjedhjesh dhe lloj krimesh. Nuk kemi se të presim ndryshe kur qeverisemi nga kësaj takamit të përfolur për lloj gjanash. Dhe çast më keqja, kur në një vend populli ndihet i friksuar nga qeveria vet, ai vend është me diktaturë. Dhe kështu jemi dhe vendi jonë. Sepse
të gjithë i bajmë jehon qeverisë në çdo nisëm si merr. Pavarësisht, sepse kjo pjesë e atyre që na kërkojnë zbatimin ose qoftë edhe vendosjen e ligjeve, janë njerëz të përfolur. Janë njerëz më të rëndom shoqërisë, po fatkeqësisht na qeverisin sot dhe ne të gjithë i duhet të rrakasim. I duhet të rrakasim sepse vim nga një sistem që e duhet të rrakasim dhe ata si na vrasin vllon. Kështu veprojmë dhe sot. Sa ka arë koha të bajmë një thirrje, jo të ndalohet duhani nëpër kafe. Po, o popull, zgjohuni dhe dilni nga kafet. Bashkohuni u bashk për t'i bërë një tjetërsim jetës tonë. Për t'i bërë një tjetërsim asaj të keqe si vërtet e shohim sot. Asaj boshatisje totale të Shqipërisë dhe shkaku nuk është kurrë pse pihet një cigare, po shkaku është gjithmonë pse miellet droga nga ministra dhe kryeministra. Shkaku është shumë më i madh se këtë si flitet. Dhe nëse dikush nga Shkodra ban një thanje për analizat, për gazetarët, kush do kjoshin ata, nga njëherë e helmojmë vetveten. Për hatet një kasharë të zbukës, mbrojmë pa drejten. Pranej do ishte shumë e drejtë, ti pranojmë dhe ato kritikas me vend që na jepen, se jo çdo kush, vërtet, jo çdo mjek, jo çdo njeri, jo çdo kush është i infektuar. Po nga njëherë kur hestim ose i mbrojmë tek sit, jemi të infektuar dhe jemi bashkëfajtorë të gjithë. E qartë, mirë, të falenderoj që u bëre pjesë. Faleminderit, kalofsh një ditë të bukur. Do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës, jemi drejt minutave të fundit të emisionit. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes, bashkim me Taliaj. Po. Dëgjoj këto. Unë kam një kërkesë. Po. Nëse ka mundësi, ne jetojmë ke afër stacionit të trenit. Të Tiranë? Këtu në darkë nga ora 10, dhe nga ora 1 natë, se ka hy ky ministri Mençëm, Leshe, çka ky, a mundet dikush me ne hek këta motora që po bojnë zhurmë darkë nuk na lanë me pjetas me konë qetë më raport. Si mu i bohet kjo? A mu i që kush nëj falenderim ati ministri me i thonë, ata policë që rinë aty, a kanë drejt me i bërtit një që po zhurmë, a ka gara vrafimi këtu ke bulevardi Ahmet Zogut? Po. E të falenderit shumë. Faleminderit edhe ju që bëni pjesë e këtij komunikimit të drejt për drejt. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes Besti. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Për sa i përket temës more djalë. Po. Nuk e di kush do futet në burg. A do futen këto që plasën të thonë se janë hajdut presidenti, hajdut Lulbasha, hajdut Monika, hajdut Edi, që kanë krejt hajdut, të tani, këtë fusin burg nga këto? Po. Ato asë një s'futen në burg, vetëm fusin poplin. Ato janë të lidhur me njëni tjetrin. Po. Janë të lidhur, pastaj ligjet dvehen, po edhe gjukatat një lloj janë si ato të mëdhej që thash më parë. Një lloj janë krejt. Edhe për sa i përket për një cigare duhan nuk mund ta fusish në burg tjetrin. Ose për një gotë raki që e pi, sa ai po e pi për hall. Ai se i kanë hik fëmijët e s'di se ku janë, shteti o prish, punë s'ka, edhe ai për të kalu stresin, pi gotë raki. Edhe kështu që këto burgjet, nuk e di se me se do mbushen, se burgjet janë prish. Burgjet kanë hi familjar në për burgjet, rrethëm rreth burgut janë familjar, ma për para s'ka pas familjar mrena telave të burgut. Po. Tani janë bo lokale, janë bo gjitha në për burgje. Ku ka burg sot s'ka, veç ka lafe. Këto vetëm janë lafe. Mira unë për poplin e shkret që ne marrim 120.000 lek
të qelbura, më falë për shprehjen se po e them, 50.000 lekë për krah. Mirë, është shkëputur telefonata, i kërkojmë mëndjes zonjës, si shduket ka patur probleme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhe, po, më thuaj. Zotri, më falë, tashi thonë një fjallë janë nga dita ku dhe mballa dhe të gjuha, tu në gjatë zotaj Durrës, është rruga stop në Burirat, asë keni mundësi ju me media me arë me pane diçka me rënë pak në lëvizje këtë qytet se ka zënë gjumi pak. Është rruga stop, për zotin mami, shko për lugur e për ku të them unë malet dibër se sa ku në gjatë zote me mes Shqipëri. Durrës që jashtë është rruga stop, po keni mundësi me media me arë me pa pak, me ndjerë para ty që ta shofë pak qeveria, që janë të rrugë. Falenderit që. E qartë, falenderoj që u bërë pjesë emisionit, sigurisht që në mbështetje, duke mbështetur pra dhe korespondentit tanë të cilët janë në Durrës, do të mundohemi ta paraqesim këto problematik gjatë ditëve në vijim. Faleminderit që raportoni përmes televizion. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, Besi. Po, mirë se erdhe. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Më thuaj. Ai studimi që ka dalë aty është shumë real. 67% po dhe 33% jo. Po. Me këtë duhet të them atyre njerëzve që nuk kanë hap Facebookun dhe e quajnë në këtë studimi që del aty në televizorin tuaj jo real. E shumë real e televizori juaj përkra gjithë masën, gjithë stresin e popullit që kërkon të zgjidh problemet e vetë apo problemet që dalën nëpërmjet politikës. Po. Tani, dihet që ligjet tona kanë qenë dhe janë dhe shumë të mira janë, por nuk zbatohen. Po. Dhe kam dëgjuar disa herë që gjobat e vëna nga institucionet e ndryshme nuk vilen. Më dëgjona bëjo, se po ikën sinjalit e televizorit. Po, të dëgjoj mirë, po. Pra, derisa shqiptarët nuk paguajnë gjobat që u vjen, atëre kjo duhet të konvencionuar me burg. E dyta. Po. Të kujtohet ashe Majdari ndjerë, kur ka thënë dikur në kuvend e gjithandej, që në Shqipëri janë në 3 milion njerëz, 1 milion janë shpion, 1 milion papun dhe 1 milion janë hajdut dhe kriminela. Po na dëgjojmë vesh duke vjedhur lopër dhe duke vjedhur baktin e pulat e gjithandej, këta shqiptarët janë bërë hajdut të Shqipërisë, jo vetëm këtu në Shqipëri, por mbar botën, prandaj unë do isha i mendimit që nëse Rama nuk e kthen dot ligjin me vdekje, ligjin e varjes, se unë jam dakord se djali im po të bëj krim, do të avras me dorën time, po sa arritëm kështu, që t'i themi gjykatit dënohet dhe djalin tim për krimi që ka bërë, ne nuk bëhemi kur ne shqiptarët. E qartë. Prandaj nëse nuk kthen ligjin me vdekje, me varje për ata që vrasën, duhet ta shpresohet ligji më shumë se sa është aktualisht. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë e këtij emisionit, kërkoj ndjesë sepse jemi në fund të programit, pra unë duhet të falenderoj gjithë që na ndoqët do të bëhet pjesë e komunikimit edhe përmes telefonatave, komente në Facebook, por gjithashtu edhe ju që na ndoqët dhe nuk telefonuat apo komentuat. Për momentin do të shkojmë në reklama, keni mundësi që më njëherë pas pak të ndiqni titujt kryesorë të gazetave për ju që humbët në orën 6:30.